Ronela Hajati dhe Bardhi ndezin me Haram. Dy nga artistët më të pëlqyer të skenës shqiptare, Ronela Hajati dhe Bardhi, kanë bashkuar forcat në projektin më të ri muzikor, Haram, që tashmë është publikuar me videoklip në platformën YouTube. Kënga është një kombinim modern i zhanreve pop dhe urban, me një refren që ngjitet shpejt në mendje. Melodia është realizuar nga E Gashi dhe Ronela Hajati, ndërsa tekstin e kanë shkruar vetë Ronela dhe Bardhi. Produksioni muzikor mban vulën e Engliversal, ndërsa videoklipi i kuruar në detaj është realizuar nga Full Moon Production. Me skena vizuale të guximshme dhe performancë të zjarrtë nga Ronela dhe Bardhi, Haram pritet të jetë një ndër hitet e verës që do të dëgjohet gjatë dhe shpesh. Ishte reperi ai i cili paralajmëroi ndjekësit për përmbajtjen e kësaj kënge. Rrini gati me kajt, shkroi ai duke treguar që balada do t'ju prekë zemrat. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.